personat me shkollë kriminale. Po çfarë flet mo? Pa i ka vun kryet Partisë Socialiste. Merri deg ti, ai ka trafikant, vras, njerë që kanë qëllua me plagos tjerë, ai ka kudo tani, po kush mund t'i besosh ati, pa ata i qënë burat miraj, e s'ka koncept ata. Po ç'është ofeleja? Ofeleja është lista që jepe dirama policisë, ka qështë, për t'u prejtë gjobën. Më thujti mu një rezultat të ofeles. Pre ku gja ofeleja? Prona të klanit Gjafa? Cilat prona? Klani Gjafa është i faktur. Unë po japë si shemu. Po unë japë 10 shemu i tjerë. Ajo s'ka asnjë synim tjetër, vetëm legalizimin e parave të tyre. Pastaj, janë me qindra e qindra persona që kanë, janë marrë me trafiqe kriminale dhe të cilët nuk janë të zbuluar. Shumë thjesht kjo. Nuk mund të bëjnë Shqipëria këte. Sepse nisim nga fakti, a ka mundësi një njeri me punë të ndershme në të zezë, po e alam, po e quaj të ndershme, pa marrësi se nuk është regjistruar, të bëj 1 milion apo 2 milion euro, kur në kurës, mund të siguroj një rogë shtesë, mund të siguroj 2 roga shtesë, po mbili sa bëjnë 2 roga dhe kaqë. Kjo ka krejtësisht vetëm me krimin, është pa asnjë diskutim. S'mund të ketë kjo, s'ka dyshime. Tani, pse ka një reagim kaq të madh ndërkombëtar? Ja u them unë ju. Sepse agjencitë e zbatimit të ligjit të këtyre vendeve informojnë qeveritë se kjo do të jetë një problem i madh për ta, do të jetë një inkurajim. Do të jetë një inkurajim i madh për këto klane, grupe kriminale për të vazhduar vëpëtarinë e tyre. U pastruar, komplet. Fillon e para dhe njerë. Ndaj dhe është një damit mërshëm që i bëhet Shqipërisë. Se ne, do themu, në shkaku në kryesor që se ne kanë hapë negociatët, ka që krimi. Në kryesor, ka pas dhe tjerë. Por në kryesor, në thellë, në vërtet, e diri ju, Ministri Drejtësisë nuk vjen në parlament marrëveshje ekstradimit të kërkuar nga vendet e Beneluxit. Sepse fluturojnë ministra në Burgje, po jërë Shqipëri, në Burgje, në Benelux, në pikrish nga këta qunat, po po, absolutisht, nga këta qunat që kanë punuar. Por, kjo është, do a thamë, në një anë, ju, ku qëndronë një problem, qëndronë një problem, tu nuk them se nuk qëndronë, problemi qëndronë se, një disa të rëqunave që kishte Damjanin Sall dhe Damjanit, Damjani është shumë fishi i tyre. Absolutisht. Shumë fishi. Damjanit i den kushurini të kepi stilos. Por reale ajo, por është Damjani vetë. Duke kapur ish pronar, duke bletë tokati, kështë e faktur. Pa të këtë në të... Po si u bërë këj berberi? Si u rritë pasuria 600 herë në njën e ministrës? Tani, ju lutëm, në qofë se një bashkëpunëtor imi do t'i ndodhë të kjo, absolutisht punë e parë do shkontët për balaj me ligjin. Pa të dyshim është me thjeshtë, mund të abënd të fshetë asë një gjithë tjilë, por ti, si zyrtar, je i detyruar të aqosh para ligjit atë. Qërë ka bërë ministri? E kishtë në kra, ku do? Për kundrazi, e ka lartësuar nga këshilltar, e ka bërë drejtor të endit kombëtar të ndërtimit rrugëve. Sa aty bëhen pazarat më të mëdha. Aty kilometri shkonë
nga 22 gjerë në 30 milion euro, nga rruga kushton maksimumi 2 dhe 2 milion e gjusë euro, tjera ndajen. Tjera ndajen më disë klaneve, më disë qeveritarve dhe klaneve tyre. Kjo është evidente. Pra, mund të thoshti që më disë një quni që ka bërë 2 milion me kanabis dhe berberit që i ka vjedh nga dhe, që i ka vjedh nga thesari shtetit apo nga i ka vjedh, naturisht kjo është dyherë ma kriminel. Por këta li këshu janë gjerat. Në këte qeveri do të rëzua kjo qeveri që të bëhet drejtësia. Pra në edhe fronti për shpëtim në Shqipëris ka marë përsi për këte, këte mision. Zotë Grisha, Ardito Hoxha Rëmës, ju thatë gjatë fjallës suaj që fronti opozitar për shpëtimin e Shqipëris do të punoj dhe gjatë verës. Do të thotë kjo që do të ketë protestat e tjera apo do të pritet vjeshta për protestën e radhës? Kur thash do punoj, protestat nuk përjashtohen, por kur thash do punoj, do punojmë sepse kemi punë për të bërë. Duhet të zgjerohemi edhe më shumë. Duhet të punojmë shumë në komunitete, në komunitet, për të ndalur me qytetarët dhe për të shpjeguar se këtë katastrofë ekonomike që po e përjetojnë këto vështërsi të mëdha po i krijon vjedhja e qeverisë. Unë ja u thartje në parlament, një skenar si në Sri Lankës i pret. I pret. Sepse është i njëjti mekanizëm i krijuar. Është i njëjti mekanizëm. Growth Lab që funksionon në ndrejtim në Ricardo Hausmann, paguhet si pas disa të dhënave nga taks paguosit shqiptar 8 milion në vit në përmjet George Sorosit. Kjo sigurisht do një verifikim, po nuk e ka kundështu kush këte. Dokumentat janë, qeveria shqiptare, dokumentat janë. Pra, çfarë bën ai? Ai bën kuverturën. Ndërkomtar, a i thot mrekullia e Edi Ramës me ujrat. Po qa mrekullia ka Edi Rama me ujnë, ju mu s'kë njëri në botë përveç ati nuk e din. Po, ka shkrimet aj. Se është një ish guvernatori Bankës Argentinës, Miki George Sorosit, bashkëpunëtori Sorosit. Ate a qonë Erjon Velin, a qonë Erjon Velia eksperiencen e vjedhjes në incineratort në Sri Lanka, apo e mori nga Sri Lanka e soli këtu, kjo është për të jetuar. Po kush do jetoj? Spaku, kur? Spaku është kapaku. Po kryo, kapak. A e mori të vesh që i shkoj, zonja Hajdari, spakut për dëshmur, se s'ka mas një djenin botë mi milionat e vendosë për në kontën time. I ke ki tha. Largu, mos ta afro. Prokurori Spakut, mos ta nga trope qeveri. S'kemi pu. Kjo është e vërtet. Shë reale kjo që këthem. Nda edhe këtu përgjigje do japin qyetarët. Normalisht përgjigje do jipë të drejtësia. Normalisht qeveria nuk mund të ishte kur më e dirama. Që në momentin që pohoj se unë kam firmosur. Në shkelje pigjit. Si mund të firmosë kërëmisë në shkelje pigjit afera 420 milion? Por vjetë vetë, në thesë, kaq. Po. Juve deklaruat pak ditë më parë në një emision televiziv, por edhe në një konferencë të më parëshme, që nuk i keni denoncuar aktet korruptive për cilat kishit folur para 2005-ës, kur erdhët në pushtet aktet korruptive të Fatos Nanos, për shkak se ai pranoi që të pranoi rotacionin politik. A është kjo një formë amnistie ose paralajmërimi që juve bëni dhe ndaj zotit Rama që nëse ai do të dorëzoj pushtetin, ju nuk do e denonconi as ato? Absolutisht jo. Nuk është asnjë formë politike ndaj Edi Ramës, për amnistie ndaj Edi Ramës dhe ndaj askujt. Por Fatosnano kishte një histori, ta themi të vërtetën, ishte Burgos mbi bazën një dosje
ishte Burgos mbi bazën e një dosje të përgatitur nga faqja e parë tek e fundit nga qeveria e partisë socialiste. Tani, e që po më thua. Që ta përfundojë pyetjen. Cila është garancia, sepse njëtësit që ju akuzoni sot në 2022-shin Edi Ramën, ashtu keni bërë në 2002-shin, 2003-shin, 2004-shin, po, e drejtë, Fatos Namës. Nuk e mohoju këtë që. Cila është garancia? Jo, jo, garancia është e plotë që fjala ime e nderit, që ajo s'në ndodhë kur. Fatos Namë e kishte këtë rrethan. Nuk mund të them se se kishte, sepse, do më thënë, shko, të filloj demokracia, duke arrës, Fatos Namë nuk ishte Ramizalia. Nuk kishte firma për genocid, për krime kundër njerëzimit dhe tjerë me radhë. Në një aspekt, ai ishte një, të themi, një reformator i Partisë Socialiste, i Partisë Punës, në një lloj aspekti. Dhe demokracia shqiptare filloi jetën me arrestimin e kryetarit të opozitës. Nuk ishte gjë, au arrestu pa baza, jo, absolutisht. Dosja ishte e Partisë Socialiste. Por, ishte një fillim i vështirë. Lider i opozitës ishte në Burg. Ka që ishte ajo. Ledzohet në shumë forma. Me gjithate, në 2005, Fatos Nano bëri një akt për të përshtetur. Pasi kishte kontribuar, mos harro, në reformimin e vërtet të Partisë Socialiste, në kuptimin e asaj, që Partia Socialiste nga parti e një njeriu nga viti 41 gjerë në atë moment, u shtruar në parti e një kryetari të zgjedhur nga antarësia. Ai ishte një akt që duhej vlerësuar. Çdo hap demokratik në një forcë politike është interesi i vendit. U zgjodh kryetar pasi e larguan. Së dyti u bën zgjedhje dhe dorëheqën edhe si kryetar, kryetar partije dhe si kryeministër dhe pranoi rregullat. Tani a e amnistova unë, Fatos Namë? Nuk e amnistova, por unë nuk këndoqa aferat e ti. Nuk e amnistova. Amnistia është tjetër dhe ndjekja. Të Edi Ramës, unë i kam kërkua ti 100 herë që çdo akt dhe vendim tim dhe i ka dërguar që ta dishti. I ka dërguar në mënyrën më të përsëritur. Vendimet qeverisime, vendimet mi e tjemra, ti qoj kurse këto ai i ka të pa hiq aktin, ligji i parë që do votohet, hiqet çdo parashkrim për kryeministrat dhe ministrat. Për nëse nuk ndërpresin do të vjedhin dhe korrupsionin. Ta di që mund të vjedhin tani, po ai që vjen mbrapa e ka të lirë ta çojë atje. Me veprat penale që ka kryer Fatos Edi Rama me vjedhje, unë mendoj që ai justifikon para çdo trupi gjykues dënimet më të rëndë që mund të ketë marrë kush ndonjëherë për korrupsion. Zoti Berisha, Mariglen Kume nga gazeta Panorama. Që nga momenti që qeveria hodhi për diskutim për ligjin për amnistin fiskale, kanë reaguar organizata vendase të huaja që të gjithë kundra. Por sot kryeministri ka thënë organizatave dhomës amerikane të tregtisë dhe asaj gjermane që me flamurin e vendeve partnere përgatisin fletrufe, i referohet kritikave për amnistin fiskale. Opozita përveç deklaratave kundër, a ka menduar ndonjë veprim konkret në qoftë se kryeministri vazhdon të mos ndërhiqet ndaj këtij preklizhi? Për momentin janë këto deklarata, se çfarë qëndrim është do marrë në vazhdim që opozita do ta ndjek problemin. Do diskutoj me grupet e interesit, me biznesin dhe do e ndjekim problemin. E drejtë është. Që shtronim.
nuk ka një, doan nuk kam një agendë me veprim konkret, por kjo do diskutohet me gjitha grupet e interesit, që opozita të bëjë gjithçka për bllokimin e kësaj amnistie. Erman Luiza nga Suri Televizion. Zoti Berisha, ju deklaruat se gjatë verës fronti do të zjerohet. Po në drejtimin e jetës parlamentare, pa ndje që pati një incident me sjush për zonjës Felaj për drejtën e fjales për shkak të problemeve që ju keni edhe me grupin parlamentar. Në shtator do të keni shumicën, do të keni një grup të ri parlamentar dhe se da konë qërshës avokatit popullit. Keni një kandidat që e mbështesni? Tani, ai parlament është si repart i Partisë Socialiste për mënyrën e drejtimit, ai drejtohet çdo ditë duke shkelur rregulloren e tij dhe natyrisht target kryesor i këtyre shkeljeve është Sali Berisha. Por mua s'do m'pengoj asnjëherë dhe asgjë që të përdor atë sallë për të denoncuar para shqiptarve vjedhjet e tyre të papërmbajtshme, lidhjet e tyre shumë të rrezikshme me krimin, drogën dhe varfrimin e madh me çmimet të shqiptarve. Tani unë e thash dhe dia aty. Edi Rama ndaloi votën në Partinë Socialiste. Unë ju them ju që kur nuk votonte Partia Socialiste ka qenë një parti terroriste. Ka qenë terroriste Partia e Punë Shqipërisë. Si pas dokumentave zyrtare dhe si pas pohimeve të eksponentëve të saj kryesorë. Po, kemi kryer akte terroriste. Janë të regjistruar me zë dhe me figurë, me zë dhe me transkript. Sepse aty ku nuk hynë vota, aty zhvillohet mafia, hynë terrori, hynë krimi, hynë droga, hynë çdo gjë. E kuptoni ju apo jo çfarë drame kombëtare është ky transformim i Partisë Socialiste. Partia Socialiste votonte. Nuk them që s'votonte. Me vot fitoi Fatos Nanu, u bë kryetari i saj. Tani ky hoqi votën. Emroi një lloj si Enver Hoxha. A pasqyrohen këto në parlament? Shumë. Aty, ata më duken mua, ata një grup skllevrish. Ska të drejtë vote. Dhe ata janë të gatshëm të zbatojnë çdo urdhër. Kjo është e vërteta. Ndaj dhe situata kjo është në parlament, kurse sigurisht që urat, dyrt, janë të hapura për deputetët e Partisë Demokratike. Dhe absolutisht janë konstante do jenë përpjekjet për të gjetur të gjitha, për të konsoliduar të gjitha rrugët e bashkëpunimit. Sepse janë deputet të një force politike dhe kanë misionin e tyre qëndrimin ndaj si opozit. Pra, që të gjithë pa përjashtim, edhe me ata që kemi patur kundërshtit më të mëdha, janë deputet Partisë Demokratike. Tani, lidhur me ombudsmeni, mendimi im, avokatën e popullit, mendimi im është se ai duhet të jetë njëri jo partiak, duhet të jetë njëri i cili ka dëshmuar me veprimin e vet një pavarësi ndaj qeverive që kanë që ka patur vendi këto vite.
Në fakt, në vend, kemi parë që pas çdo debati ju përdorin edhe konfliktin që ka brenda PD-s me disa nga deputetët, si zoti Bardhi apo zoti Ali Bej, ju po punoni në këtë drejtim që të gjeni gjithë përbashkët apo e quani të mbyllur ciklin e bashkimit të Partisë Demokratike? Jo, nuk e quaj kur të mbyllur ciklin e bashkëpunimit dhe të pra s'mund ta quaj unë atë. Sepse që të gjithë janë antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe kjo parti nuk përjashton. E kemi heqë nga statuti. Ato gafat e përparme përjashtimet kanë marrë fund Partisë Demokratike. Nga partia largohen ata që largohen vetë. Të tjerë janë aty, është dhe neni fraksionit, janë të gjitha më radha, ato janë gjëra serioze, nuk janë gjëra ligje është ligjë për mua. Unë jam njëri i ligjit, zbatoj ligjit. Ju e keni vlerësuar pjesëmarrjen e qytetarëve në protestën e 7 korrikut si një reagim ndaj keqeverisjes. Por kjo pjesëmarrje, a ishte edhe një mesazh kundër deklaratave gati një vjeçare të ambasadores amerikane në Tiranë që kanë kulmuar edhe në Selin Blu kur tha, kur i tregoi shqiptarëve barin nëse do t'ju ndjekin ju pas? Tani, unë mendoj se shkaqet më kryesore kanë qenë mbështetja për një opozit të vërtet dhe dhimbja e pamerituar e qytetarëve shqiptar nga vjedhjet e qeveritarëve, nga çmimet stratosferike e të tjerë. Ajo që mund të them unë, deklaratat të cilat synuan të zvoglojnë mbështetjen ndaj Sali Berishës, nuk janë përfillur nga qytetarë shqiptarë. Tani, ambasadori i parë i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri ka qenë një burrë shumë i shquar dhe me reputacion vërtet të vërtet në vendin e tij, Bernstein. Ai shkruan: shqiptar janë miq tan, na duan shumë. Por ata kanë një gjë. Kanë dëshirë që vendimet t'i marrin vetë. Në kohë të mbretërisë kjo, ja ishte, po. Kanë dëshirë që vendimet t'i marrin vetë. Dhe unë mendoj se kjo ai ka qenë një njofës i shkëlqyer i psikologjisë shqiptarëve. Ju përshëndes, ju falenderoj shumë për urdhë. Ajde, 120. Ja, mjekesi nuk e dija.